Përshëndetje fëmijë të dashur. Jam Fitore Gorani Recepi, arsimtare matematikës për klasën e 9. Sot për ju kam përgatitur kuptimin e pjesësisë së drejtës. Rezultatet janë të njëjta me orës kalume dhe sot do të punojmë ushtrime. Kujtojmë. Si përcaktohet koeficienti i pjesësisë k? Pra, ne kemi thonë në orën e kalume që koeficienti logaritet me raportin mes ndryshimit vertikal dhe ndryshimit horizontal. Pra, pikave të grafikut, që është y2 minus y1, thye për x2 minus x1. Çfar paraqet shkronja më në ekuacionin? y kx plus m. Edhe këtë e dim se pika m quhet ndryshe gjymtyra e lirë ose tregon se ku në cilën pik e takon boshtin o y grafiku i funksionit. Shembulli. Caktoni koeficientin e pjertësisë dhe pikprerjen vertikale të drejcave të dhëna në figurë. Shkruani ekuacionet e drejcave. Pra i kemi dy drejca, po e shifni njëra është me të kuqe dhe tjetra është me të gjelpërt. Pikat i kemi këtë pikën, këto, edhe këto. Dhe në bazë këtyre pikave, ne do të caktojmë ekuacionin. Pra, këtu i kemi tabelën me pikat të cilat i kemi për të paraqitura. Po e shohim, në tabelën e parë janë të paraqitura pikat e ekuacionit apo grafikut të gjelbërt. Dhe e kemi pikën e parë, e kemi 0, 0, që është për x0, y është 0, pikën e dytë është 2, 2, që pika e parë e dytë është x2 dhe y2. Në grafikun e dytë i kemi pika e parë është 0, 3, pra kemi 0, 3, dhe pika e dytë është 4, 0, që është këto, 4, 0. Në bazë të përkufizimit apo në bazë të formules, ne e gjejmë koeficientin. Po e shefni, koeficienti i kryen veprimet e nevojshme dhe na del që është parabart me 1, po ashtu, pika M e grafikut me ngjyrë të gjelbërt është në pikën 0. Atëherë, themi se y-i është i parabart me x. Pra, varsisht, prej vlerës e x-it ndryshon edhe y-i. Tek grafiku me ngjyrë të kuqe e kemi k-ja, shfrytëzojmë të dhënat nga tabela, i paraqesim veprimet dhe ne fitojmë që është minus 3 e 4-ta. Ashtu që pika M, prerja e grafikut me boshtin o y, ndodhet në pikën 3, marim ekuacionin që është y parabart minus 3 e 4-ta x-it plus 3. Nga tabela e dhënë, caktoni ekuacionin e drejcave dhe pastaj paraqit një grafiket e ekuacioneve. Pra, kemi grafikun. Në bazë të këti grafiku, ne i kemi paraqitur tabelat. Dhe është tabela e parë, që është e grafikut me ngjyrë të kaltërt, dhe tabela e dytë, që është grafiku me ngjyrë të gjelbërt. Po e shohim se pika e parë është 0 minus 1, që janë të paraqitura 0 minus 1, pika e dytë është 6, 2, që është të paraqitur në shtyllën e dytë. Atëre, veprojmë si pas regullës e koeficientit të pjertësis, që është 2 minus minus 1, pasi që janë vlerat e para, e minus 1 është këto të y-i dhe 2 është vlera e y-it, kemi 6 minus 2, pra x2 minus 0, që fitojmë 3 thyë për 6, për arsye se minus herë minus është plus, dhe 2 plus 1 bëjnë 3. Nëse thjeshtojmë një 3, fitojmë 1 e 2-ta që është barabart me 0.5. Gjymtyra e lirë këtu është në pikën minus 1. Pra grafiku kalon në për pikën minus 1 të boshtit o y. Pra e kemi y
Ne mund ta shprehim. Një të dytën si 0.5, pra jam mundu që të tregoj se mund të paraqesim edhe me pik dietore numrat thysor. Pra kemi 0.5 e x-it minus ne. Ekuacioni dytë është grafiku I gjelbërt që bazuar në të dhënat që I kemi në tabel zëvënsojmë, kryen veprimet e nevojshme dhe fitojmë që është 3 e dyta që është e barabart me 1.5. Në këtë grafik shofim se grafiku po kalon në për pikën 2 në bushtin o y dhe kemi më barabart me 2 atëherë në bazë të dhënave për k 1.5 x I lidhet plus 2. Shembulli 3. Në sistemin koordinativ këndrejt, O, X, Y, janë dhëmë pikat. Pra I kemi 4 pika. Vizatoni të gjitha drejcat që kalojnë në për ato pika. Dhe pastaj, shkruani ekuacionet e drejcave, njësoni perimetrin e 4 këndshit të fituar apo të formuar nga ato drejca, njësoni syprinën si përfaqës e 4 këndshit të fituar nga ato drejca. Pra, I kemi pikat, po e shifni se të gjitha pikat e kanë nga një element 0, që do të thotë se ose pika do t'i takoj abshisës ose ordinates. Atëhere, pika A ndodhet në ordinat, pika B në abshis, C ja në ordinat dhe D ja në abshis. Nëse tërheqim ne drejca, I kemi 4 drejca. Ne kemi mundësi edhe 2 drejca shtë me I punu, po realisht në figurën ton, apo në rastin ton, këto janë vetë sistemi koordinativ. Pra ndaj, ne nuk I shqyrtojmë ordinatën dhe abshisën, po I marim si njësi të cilat ne do t'i shqyrtojmë më vonë. Drejcat të cilat janë, I kemi AB, BC, CD dhe DA. Ne thamë që është edhe drejca që kalon në për pikën CA dhe drejca që kalon në për pikën BD. Por, këto nuk do t'i shqyrtojmë. Drejca e par është drejca e kuqe, pra është AB. Të dhënat janë 0, minus 3, 4, 0. Në bazë të tabeles dhe në bazë të kalkulimeve, neve na del që koeficienti është 3 e 4 ta, dhe prerja është në pikën minus 3, atëre, ekuacioni merë formën 3 e 4 ta x-it minus 3. Kalojmë të drejca tjetër, që në bazë të dënave të detyres, pra I kemi 0, 3, 4, 0, që I bjeq të jetë pika B. Dhe C. Atëre, Në bazë të dhënave të detyres, I kemi. Në bazë të kalkulimeve, kemi minus 3 e 4 ta. Mëja është 3 dhe ekuacioni merë formën y barabart me minus 3 e 4 ta x plus 3. Kalojmë të drejca tjetër. Në bazë të dhënave, I kemi minus 4, 0, 0 dhe 3. Pra I kemi 2, kemi me ngjyrë të vjollce, e kemi. Atëre, x në minus 4, x 2, 0, y në është 0, y 2 është 3, ku këja në basë të veprimeve të nevojshme, kemi 3 e 4 ta dhe mëja është 3. Pra, grafiku I ekuacionit me ngjyrë të vjollce është y barabart 3 e 4 ta x-it plus 3. Dhe kemi grafikun e gjelbër, që është I fundit, edhe këtu veprojmë njëjt, të gjitha I punojmë, dhe marim ekuacionin në I fundit, është pasi që këja është minus 3 e 4 ta, dhe mëja është minus 3, atëre fitojmë. Y barabart minus 3 e 4 ta x-it minus 3. Pra, po e shofim se ne e kemi një figur dhe një pjesë të sipërfaqes të cilës në kërkesën e detyrës ne duhet ta shqyrtojmë. Pra, e kemi marrë, e kemi hezu këtë pjesë, ashtu që të gjitha këto pjesë do t'i njësojmë.
prej pikës A deri te pika C. Këtë segment do ta quajmë, do ta emërtojmë DN dhe prej pikës B deri te D-ja, pra do ta emërtojmë DD. Pra, AC i kemi DN dhe nëse i njësojmë apo i llogarisim në sistemin koordinativ neve na kanë dalë që janë 6 njësi të tërësishme. Dhe BD-n e kemi DD që janë 8 njësi. Si pas regullës së sistemit koordinativ, ne dim që DN rrin normal ndaj DD. Pasi që distanca prej 4 deri të 0 dhe prej 0 deri të minus 4, kjo është e barabart dhe prej 0 deri të 3 dhe prej 0 deri të minus 3 është e barabart. Atëherë këto dy boshte, pri pikës D të B-ja dhe pri A-së deri të C-ja, po pritën dhe po përgjysmohen, që është një veti e rumbit, pra diagonalet të formojnë këndin 90 shkallë dhe diagonalet të pritën dhe të përgjysmohen. Atëherë, ne shohim se kjo është një paralelogram i cili ka formën e rumbit. Ne shfrytëzojmë formulën e njësimit të syprinës e sipërfaqes së rumbit, që e dim se në bazë të formulës e kemi diagonalja e parë, shumëzon diagonalën e dytë, gjysma e tyre është syprina e sipërfaqes. Pra e kemi 6 herë 8, thyë për 2, 48, thyë për 2, është e parabart me 24 njësi katrore është syprina e sipërfaqes. Që ta njësojmë tani perimetrin, neve na nevojitet me anë të teoremës së Pitagorës ta njësojmë. Pra e kemi marë, pasi që neve për me njësu, ne e dim se të gjitha këto brinjë janë të parabarta në rëmbë, atëre e gjejmë vetëm njërën pri brinjëve të saj dhe po e shfrytëzojmë teoremën e Pitagorës në këtë rast dhe e kemi pri 0 deri tek këtu është 3 njësi, në anën tjetër është 4 njësi dhe në bazë të kalkulimeve e kemi. C në 4 orë është A në 4 orë plus B në 4 orë, duke marë parasysh që A në 4 orë, pra e marim, e shfrytëzojmë dënishin, që është 6 njësi thyë për 2, dë dyshin, 8 njësi thyë për 2, zavendësojmë, pra pas taj kalkulojmë, na del 3 në 4, pra 3 në 4 orë dhe 4 në 4 orë, kryem veprimet, ngrisim në 4 orë është 9, ngrisim në 4 orë është 16, atëre, A në 4 orë është e barabartë, nëse i mbledhim këto dyat është 25, rënzojmë A për A dhe kemi brinja A, në rastin tonë e kemi brinjen C, që është e barabartë me 5 njësi. Ne e kemi shënu me C, por në kalkulim e kemi me A, pasi që brinjët e rombi shënojnë me A. Kurse, në këtë rast është me C, pasi që ka qenë hipotenuza e tre këndshit këndrejt. Dhe perimetrin e dim që është e barabart me 4A, atëre, perimetri është 4 herë 5 njësi që e kemi 20. Njësi është gjatësia e këti rumbi, pra perimetrin e ka. Detyra të shtëpis kemi pak më shumë se sa që mund të themi vetëm me një slajd, ne do t'i shiqojmë pak më gjatë, pra e keni në figurë që është dhënë, keni me caktu koeficientin e pjertësisë së drejtës, keni pikprerjen vertikale, drejtën me boshtin o ypsilon, dhe pastaj të shkruani ekuacionin e drejtës. Në detyren e dytë, keni prap sistemin koordinativ këndrejt, ku janë dhënë drejtësat, dhe paraqitni pikat në tabel, pra ti emërtoni pikat në tabel, pastaj të shënoni ekuacionin e këtyre dy drejtësave apo grafikeve. Të detyra e tretë është në sistemin koordinativ këndrejt, janë dhënë drejtësat, shkruani ekuacionet e drejtësave, pastaj keni ta njësoni syprinën sipërfaqes së trekëndshit të fituar, pra është e më e hjezuar, besoj që mund ta vreni që është e hjezuar, dhe ju keni me njësu syprinën e kësaj sipërfaqes, pra bazoheni në trekëndshin, që është 1 e 2 A herë H, këtu e keni bazën, lartësinë mund ta nxjerrni në këtë pjesë, mund të shifni pri koordinatave, besoj që nuk e keni shumë të vështirë, dhe detyrën e fundit e kemi janë dhënë tabela, janë dhënë elementet në tabel, apo
pikat dhe ju keni mbas të kësaj këtyre tabelave të paraqitni edhe grafikun edhe të paraqitni ekuacionet e këtyre. Tani besoj që jemi mirë me kohën dhe suksese në punë. Miru pafshim.